Pas disa ndërhyrjeve në Ballkanin Perëndimor dhe investimeve të konsiderueshme të komunitetit ndërkombëtar, vendet e rajonet kanë bërë përparim në ndërtimin e institucioneve demokratike dhe realizimin e aspiratave euroatlantike. Megjithatë, sfidat vazhdojnë të mbeten të shumta dhe në disa vende rrezikojnë minimin e rezultateve të arritura deri tani. Komisioni Amerikan i Helsinkit zhvilloi një seancë që synon të nxjerrte në pas sfidat e ardhshme të Ballkanit Perëndimor dhe për të dëgjuar rekomandimet në përballimin e tyre nga administrata e re amerikane dhe partnerët evropian. Kolegja Bardha Shpuza Azari sjell hollësi. Në seancën e Komisionit të Helsinkit, dëshmitarët e ftuar ranë dakord se pavarësisht nga përparimi domethënës në disa fusha, Ballkani Perëndimor mbetet ende një rajon i brisht, ku Shtetet e Bashkuara dhe Evropa duhet të vazhdojnë angazhimin e tyre. But the really important thing is the United States is prepared to... Më e rëndësishmja është që Shtetet e Bashkuara të jenë të përgatitura ta ruajnë interesin e tyre në rajon dhe të mbështesin Bashkimin Evropian. Ata duhet të flasin me një zë dhe të jenë të bashkuar në strategjinë e tyre. Lord Petty Ashdown, ish përfaqësuesi i lartë për Bosnjë-Hercegovinën, theksoi se Bosnia mbetet sfida kryesore në Ballkan. Prandaj tha ai, është shumë e rëndësishme që komuniteti ndërkombëtar të vërtheksin në ruajtjen e integritetit territorial të saj. Përveç kësaj, tha zoti Ashdown, Beogradi duhet i bëhet e qartë se duhet të mbështesë politikën evropiane dhe amerikane në Bosnjë. Ivo Banac, profesor në Universitetin Yale dhe president i Komisionit Kroat të Helsinkit për të drejtat e njeriut, tha se Shtetet e Bashkuara nuk duhet ta lënë pas dore Ballkanin, pavarësisht nga çështjet e tjera më urgjente. A new American diplomatic initiative, I think, is necessary for the... Nevojitet një nismë re diplomatike amerikane për stabilizimin e të gjithë rajonit, e sidomos të tre vendeve më kritike, Bosnjë-Hercegovinës, Kosovës dhe Serbisë. Serbia, tha zoti Banac, vazhdon të pengoj njohjen e pavarësisë së Kosovës përmes institucioneve paralele. Ekziston një paknaqësi me politikat e komunitetit ndërkombëtar, prandaj Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e tyre evropian duhet të bëjnë çdo përpjekje për të nxitur njohjen e Kosovës nga vendet e tjera të Evropës. Administrata e re, tha zoti Banac, duhet të riafirmoj përkushtimin e saj ndaj gjykatës së Hagës. Arrestimi i Radovan Karadžićit tregoi se trysnia ndaj Beogradit sjell rezultate, prandaj kjo trysni duhet të vazhdojë. Ivana Howard nga National Endowment for Democracy theksoi se Serbia përballet edhe me shumë sfida të tjera. And I will start with Serbia, where despite signs of improvement, pavarësisht shenjave të përmirësimit pas formimit të qeverisë së re vitin e kaluar, duhet i kushtohet më shumë vëmendje trajtimit të shoqërisë civile, avokatëve të drejtave të njeriut dhe medias. Duke diskutuar për Maqedoninë, James Lyon nga Këshilli për Politikat e Demokratizimit dhe ish këshilltar i lartë i grupit ndërkombëtar të krizave në Serbi, tha se gjendja në atë vend është mjaft e brisht. And the government must maintain a delicate balancing act. Qeveria në Maqedoni duhet të ruajë një ekuilibër delikat për t'u përmbajtur marrëveshjes së Ohrit. Por tani vendi ka hasur probleme të tjera, siç është mos marrëveshja për emrin me Greqinë. Kjo do të jetë pengesë për antarësimin e Maqedonisë në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Zoti Lyon parashtroi idenë e një përfaqësuesi të posaçëm për Ballkanin, mendimi sugjeruar më parë edhe nga Lordi Ashdown për të mbikëqyrur mbarvajtjen dhe përparimin e rajonit gjatë procesit të demokratizimit dhe integrimit euroatlantik. Dëshmitarët theksuan thuajse një zëri nevojën që Shtetet e Bashkuara të udhëheqin politikën për Ballkanin krahas vendeve evropiane.